Me veprimin e fundit, Bes Kallaku ngre dyshime dhe me të forta për ndarjen nga Xhensila Myrtezaj. Çifti I njohur, Xhensila Myrtezaj dhe Bes Kallaku, prej disa ditesh në mediat roz, po përfliten se po kalojnë një kriz në marrëdhënien e tyre. Mirë po, asnjëri prej tyre nuk ka dhënë një reagim zyrtar. Megjithatë, së fundmi, një veprim I aktorit ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Besi ka fshirë nga Instagrami fotot me Xhensilen, duke lënë vetëm njërën prej tyre. Në këtë mënyrë, letë kuptohet një shenjë që po kaloi një periudhë mjaft e vështirë së bashku, ndërsa këngëtarja vazhdon të ketë në profilin e saj. Ndërkohë, kujtojmë që Besi dhe Xhensila u martuan në shtatorin e vitit 2017, ndërsa në verën e vitit 2018 u bën prindër të një vajze të cilin e pakizuan me emrin Ajka. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.